Pandi Raidhi është një ndër aktorët që lagjurëm të thella në teatrin dhe kinematografin shqiptare. Për të hedhur dritë mbi figurën emblematike të aktorit të madh korçar, është faqur në qytetin e Korçës një film dokumentar titulluar Jam në turne, me skenar dhe regji nga Merita Çoçoli dhe drejtor fotografie Shkëlzen Sinani. E vështirë dhe e bukur, sepse duke qërën edhe vetë e këti profesioni ti ndjen emocion, të kujtojnë gjërat, kujtojnë filma, një retrospektivë e shkëlqyer, mëson, në çdo gjë që bën mëson shumë gjëra. Ndjeva ngrohtësinë e publikut, gjithë ato duartrokitje gjatë filmit nuk e kisha provuar ndonjëherë, nuk e prisnja. Për djalin dhe vajzën e aktorit të madh, ky film dokumentar do të ngelet kujtimi më i bukur i familjes. Me emocione shumë të mëdha. Kujtimet po e po. Të gjitha gjërat që i kemi përjetuar gjatë 50 ditëve. Ky kujtim është nga më të bukurit. E falenderoj shumë Merita Çoçoli edhe të gjithë aktorët dhe shokët e babit e të gjithë. Përmes materialeve të ralla, regjistrimeve filmike, intervistave nga kolegët e familjarët, dokumentari ka sjell historinë e jetës së Pandi Raidhit, një histori triumfi, talenti, pune të palodhur dhe përkushtimi në skenë dhe në ekran.